Antari i sapo larguar nga detyra Vladimir Kristo, i cili më herët ka qenë dhe kryetari gjykatës kushtetuese, e ka bërë dhe betejën e tij për reformën e drejtësi, jo duke u pozicionuar kundër saj, por gjithsesi duke mos i fshehur kritikat e tij mbi ndryshimet e thella kushtetuese të vitit të shkuar. Në një veprim që për mua është një hap mbrapa, a legjitimohemi në kushtet kur s'kemi të drejtë të shqyrtojmë kushtetueshmërinë e këtij aneksi, që të shqyrtojmë nëse ligji objekt shqyrtimi është në përputhje apo jo me kushtetutën. Pika 1 të aneksit vendosen kufizime të rëndësishme të drejtave themelore kushtetuese të individit. Që kur pash këtë formulim, unë thash, të gjitha ligjet që do dalin mbas këtij formulimi do kenë probleme kushtetuese, siç ka probleme. Ishte seanca e shqyrtimit të kushtetueshmërisë së ligjit të vettingut, ndërsa për pak muaj do të mbushte 70 vjeç, por do t'i përfundonte edhe mandati si antar. Duke mos e konsideruar më vetëm pjesë të sistemit në të ardhmen, në sy të ambasadorëve, mori leje për të folur ndoshta më shumë se çitakon një antari të gjykatës kushtetuese. Vettingu do të bëhet dhe shumë mirë që të bëhet. Vettingu. Po ja them unë që këtu nga kjo tribunë. Unë nuk kam besim personalisht se pa reformuar sistemin politik mundet reformat të rëndësishme të kenë efekte afatgjata. Vladimir Kristo si i përfundoi mandati si antar në shkurt, por mund të qëndronte në detyrë derisa të zëvendësohej. Madje për këtë pas miratimit të ligjit të ri, nuk ishte më pengesa as mosha 70 vjeçare, por ai vendosi të tërhiqet pa mbërritur antar i ri, një vendim i paramenduar teksa nuk ishte plotësuar as formularët për procesin e vettingut. Me dorëheqjen e tij dhe më herët të Sokol Berberit, gjykata kushtetuese mbetet nga 9 me 7 antar, siç bën media Panorama. Prej kohësh në Shtetet e Bashkuara ndodhet përkurim antarja tjetër e kushtetuese Saltina Xhoxhaj, duke bërë që numri i antarëve efektiv të jetë 6. Ndërkohë për nisjen e shqyrtimit apo për rrëzimin e një ligji duhet të paktën 5 vota gjyqtarësh, çka do të thotë se vendimarrjet e kushtetueses në vjesht do të jenë të vështira. Dhe fillimi i vjeshtës është me rëndësi pasi me 28 shtator shqyrtohet kërkesa shoqatave të gjyqtarëve për ankimimin e dytë ndaj disa neneve të ligjit të vettingut, ndërkohë që prokurorët sapo kanë ankimuar kodin e ri të procedurës penale. Problematikë është situata edhe në gjykatën e lartë pas dorëzimit të detyrës së katër antarëve që u përfundoi mandati. Ende nuk janë ngritur dy organet kryesore të sistemit të drejtësisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Sipas kushtetutës, me krijimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor, presidenti emëron gjyqtarët e gjykatës së lartë. Lidhur me gjykatën kushtetuese, kushtetuta parashikon që presidenti plotëson vakancën e parë dhe të dytën kuvendi. Largimet nga detyrat e gjyqtarëve vijnë ndërkohë që procesi i vettingut pritet të nisë në shtator, me vendin në funksion të dy organeve kushtetuese, që do të bëjnë rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, e që nis pikërisht nga organet më të rëndësishme të sistemit të drejtësisë.